Në dy vjetrojnë e nisis së luftës nga Rusia në Ukrainë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha për Ora News tekson rëndësinë e bllokimit të asetëve ruse. Në cilësinë e raporterit në Këshillin e Evropës, thotë se mjaft asete janë zbuluar dhe të tjera janë në proces, por shton se hetimet nuk duhet të ndalen. Hetimi i cili duhet të shkojë deri në fund për të treguar se një barbari e tillë nuk mund tolerohet dhe se ata agresorët do të vijnë para përgjegjësisë në çdo formë duke përfshirë dhe përgjegjësinë penale. Basha kërkon që mbështetja ndaj Ukrainës të mos ndalet, pasi zhvillimet e luftës në kufit e Evropës kanë të bëjnë drejt për drejt me demokracinë. Fitoria e Ukrainës nuk është thjesht triumfi i saj, por është triumfi i demokracive mbi autokracitë, të cilat qartësisht janë aleancë për të imponuar një tjetër set vlerash apo antivlerash. Duke u ndalur tek situata në Kosovë, Lulzim Basha heq paralele me sulmit të 24 shtatorit në Banjsk prej paramilitarve serb dhe aneksimit të Krimes nga Rusia në vitin 2014. Në Banjsk u tentua as më pak, as më shumë se sa skenari Krimes, që përmes forcave paraushtarake të pajisura, të trajnuara, të financuara në vendin fqinë, në Republikën e Serbisë, të zaptohej me dhunë një pjesë të territorit. Në kushte kur politikanë të lartë e Evropës dhe drejtues të NATO-s flasin për situatë të tensionuar në Ballkanin Perëndimor, për kryetarin e Partisë Demokratike, Shqipëria duhet të bëjë më shumë në aspektin e mbrojtjes. Nëse shikojmë përtej perdes së propagandës, është e qartë që ka shumë për të bërë dhe Shqipëria për shkak të problemeve të korrupsionit, të mos funksionimit demokratik të vendit, të dobësimit institucioneve, ka dobësuar ndjeshëm edhe aftësitë e saj të sigurisë kombëtare dhe ky është padiskutim një shqetësim i madh edhe jemi si kryetari i Partisë Demokratike. Basha ka propozuar në kuvend për javësh tani më edhe një amandament për të ardhur në ndihmë me vlerën e 50 milionë eurove Kosovës në fushën e mbrojtjes çdo vit.